Mirë, Marika Cukrowski është kuratorja e ekspozitës World Press Photo, e cila nga dje në orën 18 është çelur në sheshin Skënderbej. Është diçka që mund të shkoni ta vizitoni lirisht, zonën zotrin, por është një koleksion i madh fotosh, pra fotoreportazhesh nga e gjithë bota, të cilat tregojnë disa prej historive të rëndësishme që janë duke ndodhur në globin ton. Marika është me ne në këtë mëngjes për të folur pak më shumë për ekspozitën World Press Photo 2021. Radh parë, Marika, faleminderit që pranove ftesën dhe je me ne, duke qenë se je në vrrullin e punëve tani më që ka filluar dhe çela e ekspozitës. Na tregon diçka më shumë, çfarë përmban kjo ekspozitë dhe ku ndryshon nga të parat, pra nga ato që e kanë pasuar? Wonderful. Yes, thank you so much for having me here. So this year we have, well, it's not surprising that the main theme of the exhibition is COVID-19. So each year the exhibition is a reflection of the main stories from the previous year. And of course 2020 was dominated by the COVID-19 pandemic. So you'll find a lot of stories about the pandemic. Pikë së pari, faleminderit për ftesën sot. Nuk është surprizë që tema e këtij viti lidhet mushtësisht me pandeminë COVID-19, pasi çdo vit sigurisht që ekspozita dominohet nga tema të ndryshme që ndodhin gjatë një viti, dhe këtë vit sigurisht i është kushtuar pandemisë. E çfarë kanë në sy, Marika, në imazhet që kanë ardhur nga gjithë bota për sa i përket pandemisë? Cili është mesazhi që marrin përmes tyre? Well, I think what's especially interesting is that we see stories in all of our categories, from sports to nature and environment as well. So you see the pandemic from a lot of different angles. Of course, you see the really overwhelmed hospitals and the difficulties that we saw in the news as well. But you also see stories of hope and ones that are more playful and light, which I think were vital to getting through the pandemic. Ne shikojmë histori të ndryshme në fusha të ndryshme gjatë ekspozitës, që nga sporti, mjedisi e të tjerë, dhe sigurisht që edhe pandemia është parë në këndvështrime të ndryshme, që në problemet që kanë pasur spitalet për ta përballuar, por edhe në mesazhet e shpresës dhe të jetës që janë dhënë nëpërmjet fotografive. Dhe cilat kanë qenë, si thua, elementët kryesorë të cilat ju keni përzgjedhur këto foto, sepse duket që janë foto që flasin shumë kur e shikon dhe të përfshin sapo je në kontakt me to. Ja, si kjo që po shikojmë këtu shumë. So each year we have an independent jury that selects the winning images, and they're made up of experts in the field, so photographers themselves, photo desk editors, so they really know what they're looking for. And it's a combination of photos that made headlines from the last year, as well as maybe stories that didn't get headlines but were just as important. So it's a balance between also visually striking images and stories that really matter. Ne kemi një juri ekspertësh të cilët bëjnë vlerësimin e elementeve, sigurisht, të cilët janë edhe fotografë profesionistë, dhe ata zgjedhin, le të themi, fotografitë më të mira. Por këto fotografi, imazhe janë ato që kanë bërë lajm gjatë një viti, por edhe ato fotografi apo imazhe të cilat nuk kanë qenë lajm gjatë vitit, por i kanë elementet kryesorë për tu përzgjedhur. Dhe ndërsa shikojmë këto foto, shikojmë disa prej imazheve, pra që janë shfaqur tani më në sheshin Skënderbej, ku ju mund të shkoni të vizitoni në çdo kohë, kam përshtypjen deri në datën 10 tetor, ekspozita qendrore e hapur. Do të pyesja, Marika, lidhur me atë sens që ti merr nga përzgjedhja e parë e këtyre qindra imazheve, cilat janë problemet, a nuk është kjo një shans për të parë cilat janë problemet kryesore me cilat bota përballet? So climate change, uria në një vend tjetër, padrejtësia ekonomike. Right,
so of course it is a reflection of what's happening in the world. So what's important is that one of our main missions is press freedom, and so we don't shy away from showing the stories that matter. And what the jury selects is important, and that's what we have to keep showing. Of course, we hope that with photojournalism you can also have an impact, so sometimes that leads to policy change, and in general creating awareness about important issues. Patjetër që ekspozita dhe këto foto janë reflektimi problematikës, e duke qenë se ne kemi lirinë e të shprehurit si gazetar, atëherë mundohemi që nëpërmjet këtyre fotove të tregojmë kush janë vërtet problematikat dhe të mundohemi sadopak të ndikojmë në një ndryshim edhe ndryshim politike të caktuar. Cili do të jetë fati këtyre fotove? Dua të them, do të ketë një fitues apo do të ketë një çmim që do të jepet, apo është e rëndësishme është që ato thjesht publikohen për publikun? Yes, so this year we had over 74,000 images submitted. So 74,000. 74,000 images submitted. And the jury narrowed that down to the 45 winning photographers that you see. So, of course, they are all winners in that regard. But we do have two headline prizes. So that's Photo of the Year and Story of the Year. The Photo of the Year is by Mads Nissen. He's a Danish photographer, and it's a story about COVID. And the Story of the Year is by Italian photographer Antonio Facilongo. And it's a beautiful story. It's a long-term project, so I encourage you to take the time to look at that one. Patjetër, ne këtë vit kemi pasur 74.000 imazhe që kanë marrë pjesë në këtë panajir dhe janë përzgjedhur 45 fotografi nga juria. Kemi 2 fitues, pra foto e vitit dhe historia e vitit. Foto e vitit është fituar nga një fotograf danez, ndërsa historia është, cila është shumë interesante dhe ju nxis që ta shikoni më tej, është fituar nga një fotograf italian. E përshikojmë që janë me të vërtet fotografi mjaft interesante. Këta janë vetëm disa për atyre që ne kemi zgjedhur, por do të tregoja që edhe nëse bëni një kërkim në Google për World Press Photo, mund të hyni në faqen e konkursit, ku do të shikoni pastaj që ka me qindra foto dhe histori, dhe është me të vërtet interesante se si dikush përmes një imazhi, përmes një fotoje mund të kërkoj të mësoj më shumë rreth diçka që po ndodh në botë. Could a photo draw somebody in to learn more about an issue, about a story, something happening on the other side of the world? Yeah, definitely. I think some of the images are so striking that even if you're walking by this case in Skanderborg Square, you will be drawn to some of them, and that will make you maybe inclined to read the caption, which has a lot of information as well. Mendoj që disa fotografi mund të japin mendime të ndryshme dhe mund të përcjellin pra mesazhe të ndryshme, kështu që nëse shkoni në sheshin Skënderbej për ta parë ekspozitën, do të shikoni që disa prej tyre do t'ju godasin vërtet. Në ekspozita do të jetë e hapur deri kur? So from yesterday, September 20th until October 10th. Pra nga dje në 20 shtator deri në 10 tetor. Ndoshta është ende herët, por gjithsesi a ke arritur të shikosh publiku shqiptar që vjen dhe shikon fotot, me çfarë mbresash? Yes, so already I could see so many people coming, and people of all different ages, and really being interested in the story, some taking photos themselves. So it's a really positive start, yes. Është një fillim shumë i mbar, sepse kam parë shumë njerëz që kanë ardhur për ta parë ekspozitën, disa prej tyre kanë bërë edhe fotografi, kështu që mendoj që do të ketë ndikim. Po shkoni mirë nga ato fotografi atje ku ishte foka, edhe se si i gjithë, po themi, zinxhiri njerëzor ose do të them natyror ndikohet, sepse maska është gjithashtu atje në ujë, pra bashkë me atë. Shikojmë se si këto janë përmbytjet për shembull që kanë ndikuar duash nga Gjermania deri tek përqafimi. Is it the Italian photographer there here? This one's Danish. This one is Italian. This one? Yes. Pra kjo është e fotografit italian. Gjithsesi pandemia duket që ka marrë. Absolutisht. Edhe do të kenë qenë vërtet foto të bukura, sepse kanë qenë momente të vështira. Mirë, ne vërtet falenderoj Marika. Thank you for being with us. Thank you so much. Gjithsesi e kujtojmë edhe një herë tjetër që ekspozita është në sheshin Skënderbej, si shikoni ka shumë histori për të mësuar dhe për të qiuar gjithashtu. Që në çdo kohë, ajo është gjithmonë e hapur. Mund të shkoni atje pra dhe të shihoni këto foto nga World Press Photo, siç quhet ky konkurs. Shumë faleminderit
Marika Cukrowski me neve sot në studio për të folur për këtë.